Më 21 janar rreth orës 05:00, policia e Ferizajt ka pranuar një informacion për zhdukjen e personit me iniciale SP, 30 vjeç, shtetas i Republikës së Shqipërisë, i cili ishte larguar nga një vilë në fshatin Jezerc dhe për të cilin nuk dje vendodhja e tij. Sipas informatës fillestare, rreth orës 05:00, personi në fjalë kishte marrë një vetur BMW me targa shqiptare dhe ishte nisur në drejtim të Ferizajt, ku dyshohej se kishte shkaktuar një aksident trafiku në Jezerc. Me njëherë pas pranimit të informatës, hetuesit rajonal në bashkëpunim me njësinë e trafikut rajonal janë angazhuar në mbledhjen e informatave dhe ndërmarrjen e veprimeve hetimore. Në bashkëpunim me Feromzikën rajonale janë kontrolluar kamerat e sigurisë në zonën përreth, po ashtu janë kryer verifikime në qendrën emergjente në Ferizaj, në QKUK Prishtinë, si dhe në disa ordinanca private, mirë po nuk ishte raportuar asnjë person i lënduar. Paralelisht janë zhvilluar kërkime intensive në terren. Lidhur me rastin janë njoftuar dhe angazhuar edhe shoqata e kërkim shpëtimit të Kosovës, njësia K9 të Policisë së Kosovës, si dhe brigada e zjarfiksëve, të cilët janë vënë në kërkim të personit të zhdukur. Sot, rreth orës 15:30, një qytetar ka kontaktuar qendrën e komunikimit rajonal në Ferizaj, duke njoftuar se kishte hasur një person në fshatin Budakov të Suarekës në afërsi të vendit të quajtur Gura e Kadis. Pas verifikimit është konstatuar se bëhet fjalë për personin me iniciale SP, i cili ishte në kërkim dhe menjëherë është transportuar në qendrën emergjente në Ferizaj për trajtim dhe ndihmë mjekësore. Drejtoria rajonale e policisë në Ferizaj ka falendëruar shoqatën e kërkim shpëtimit të Kosovës, njësinë K9, pjesëtarët e policisë së rajonit të Ferizajt dhe qytetarët e angazhuar në këtë rast, dhe në veçanti qytetarin me iniciale BO, 54 vjeç nga Ferizaj, për bashkëpunimin dhe kontributin e tij të dhënë në gjetjen e personit të zhdukur.